Në aliansës për armërinë e Kosovës, zotin Palega, zotin Lega i mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Nga herëve tjera, kësaj radhe, kom ardhë në shtëpinë juaj. Mirë se ardhë. Në kuvend. Për dallim nga LDK-ja dhe PDK-ja, AK-ja ka pas një qëndrim tjetër karshi asaj që u dakordu Kurti me Vučićin në Bruxelles. Pse për AK-n është një dokument, themi, i pranushëm? Përket dokumentit franco-gjerman, dhe i mbështetur nga shtetet e bashkura të Amerikës, ne kemi menduar që me që kemi ardhë deri këtu me veprimet e qeverisë Kurti, sepse nëse tërheqim një paralele për para, do thotë në fjalorin diplomatik çdo herë ka qenë njohja reciproke, në çdo fjalor mbështetje, dhe tani kemi ardhë një dokument që de facto de jure është njohja, por ajo që nuk përmendet. Dhe ne i kemi thënë po, sepse ajo, ne themi që e mbështesin shtetet e bashkurat Amerikës. Është mikrofoni, pak më mundesh po. Dhe shtetet e bashkurat Amerikës e kanë mbështetur fuqishëm, po ashtu bashkimi evropian, dhe kjo është një fazë, mendoj, kalimtare, që do të shkohet të një marveshje madhe, që do të kemi edhe njohje reciproke. Ajo që lën dilema tek ne tek Kalaonca, është asociacioni komunat me shumicë serbe, që është ratifikuar në kuvendin e Kosovës me vitin 2013 dhe që është dërkuar në gjykatën kushtetuse dhe gjykata kushtetuse ka nxjerr aktvendimin e saj, ku në 23 nene do thotë shihet që nuk është në frymën kushtetuse. Dhe ne mendojmë që në aneks marveshjen, apo në krimin e statutit të komuna me shumicë serbe, do të jemi të vëmendshëm, për ndryshe nëse nuk jemi të vëmendshëm, ne me vetdije po e krijojmë një nivel tretë qeverisës në Kosovë dhe po e bëjmë disfunksional shtetin e Kosovës. Për këtë edhe ne ju kemi këshilluar zotin Kurti që tjeti vëmendshëm në aneks marveshin, ku aty do të përshkruhen e tër etapat e implementimit të gjitha marveshjeve, duke përfshirë edhe asociacionin e komunat me shumicë serbe. Sepse, si që kanë thënë nga BE-ja, pra kjo është i panrëshushëm të këtë tekst. Pra, do të flitë në talë, do të flitë vetëm për zbatimin e ti. Ajo që mund të them, ne nuk e kemi pa askush, unë e pytave kryeministin tani në seancë, nëse e din që çka përmban aneks marveshja, sepse askush nuk e ka diskutuar dhe nuk e kemi pa... Se qëjtet arritjet ma dhe prasë ja këtë temi këtë dokument, ka këso vrejtje? Po, ne kemi vrejtje tona dhe ne kemi thënë që është nëzjerë ma e mira a mundshme në këtë situatë. Me që vetë zoti Kurti e ka prunë në këtë citatë, dhe tani, nëse nuk e pranojmë këtë dokument, mas një viti, dy viti, mund tjetë nëjnë dokument tjetër shumë me i pa favorshëm për Kosovën. Dhe ne kemi thënë po, sepse aty realisht në nenet, në shumicën e nenev, do thotë Serbia e një realitetin e Kosovës, subjektivitetin e shtetit Kosovës, dhe de facto de jure, do thotë ne përfaqësohemi në gjitha organizmat në ndërkombëtar si shtet dhe që Serbia nuk e kundërshton këtë dhe e njef po thuaj se edhe pambarsinë e Kosovës. Mirë po, ajo që prap po insistoj, është duhet jemi të vëmendshëm te aneks marveshja që do të diskutohet me 18 mars në Ohër. Ata askush nuk e ka pa, nuk besoj që as kryeministri e kanë konsultu, por unës nëse është vetëm në tavolinë ja qesin dhe këtë në firmos diçka që... Mund tjetë edhe kjo e formatit, mund tjetë edhe kjo e formatit me RSLR-e, si shka qenë kjo e para. Unë mendoj që ndoshta edhe kryeministri do të kërkoj kohë, edhe nësi ja ofrojnë atë dokument, që të konsultohet, vihet në parlament, diskutohet dhe pastaj të miren vendime. Për ndryshe, tjetra që mund të tjetë, nëse kjo marveshje në shkruat dhe është marveshje në ndërkomtare,
atër du të pa tjetër të vihet në tratifikohet në kuvendin e Kosovës. Dhe atër fjallën kryesore kanë deputetet. Por nëse nuk bie në kuvend për mu ratifiku, atër është një dokument që nënshkruen nga dy zyrtarë të lartë, dy shtetët dhe aty mbetet. Mund jetë edhe më e keqë, realisht. Do thot, ajo mund të themi që atërë nuk flitet për naj diçka dokument serios dhe mund të ta përdorë Serbia vetëm sa për mu afruar në antarësimin e bashkimin evropian. Këtë qëndrim të themi të AK-s pas dakordimit në Bruxelles, nuk është që se po shumë kësë si lojkë e AK-s dhe i pushtetit, në base do një mundësi për të kyqër. A ishte qështje e lojkës pra? Jo, në besoni që ma te për ka dominuar interesi i shtetit Kosovës, interesi asaj që ne nuk godzojmë që t'i humbim me qëtan, nuk godzojmë që t'hymë në sankcione, si që janë përmendur, dhe të mbesim të izoluar, por që e kemi po me seriozitetin më të madhë, e kemi analizuar këtë dokument dhe i kemi thënë po mbështetjes këti dokumenti, por çdoherë duke tërhequr vëmendjen në ato nene që nuk shkojnë në favor të forcimit shtetit Kosovës, si që i përmenda, dhe këtu duhet që kryeministri të jetë i vëmendshëm. Për ndryshe, nëse ky dokument nuk pranohet, cëdha palë nuk pranohet, atërë shkohet në sankcione apo izolim të shtetet që nuk e pranojnë. E në këtë rast edhe Kosova, por edhe Serbia. Por, po e them që ne duhet punojmë tani në këtë kohë që sa kam betur me faktorin ndërkombëtar, t'ja u shpjegojmë dhe që ne të nxjerrim më të mirën të mundshme për shtetin tonë. Sepse as kusht të shpjesë, teme, veç kryeministri Kurte për faza Kosovë. Po e tham, aj që e ka përgjësin. Edhe këtu i bie qeverisë Kosovës, Zotit Kurti, që të komunikoj këto ditë që kanë mbetur me faktorin ndërkombëtar dhe të nxjerrë më të mirën të mundshme. Për ndryshe, ne kemi pa që tani mbani përshtypje deklarata e presidentit të Serbisë, kur tha që ne do të luftojmë kundër antarësimit të Kosovës në OKB. Organizatën e Kombëve Bashkume. Qa i bie kjo? Do me thonë, Serbia po bën lojna edhe para faktorit ndërkombëtar dhe gjitha këto marveshje që i ka pas, Serbia ka përfituar dhe asë njëre nuk e ka implementuar. Dhe ajo tani e din që synimi i saj është në antarësin në bashkimin evropian dhe edhe me këtë mund bëj loj. Qëtë ma tepër të ofrohet dhe të antarësohet në bashkimin evropian dhe pa e njoftur Kosovën. Nëse kjo ndodhë, mendoj që Serbia ka me qene pandegjushme dhe nuk do të implementoj asë një marveshjet deri tashme. Këtë në fund, Zoti Lekaj, pra duke i pasur këto vretje, këtë përmbajtje dokumenti dhe këto negociata tjera që do të pasojnë pas të 18 marsit të tutje rrëdhë zbatimit, sa besoni pra që mund të ndryshohet realiteti i kësaj dhe gatishmërinë i farëhorëve të ekzekutivit për ta bërë një gjë të tillë? Unë mendoj që nëse Zoti Kurti mendon që ata që e ka kundërshtuar fuqishëm, që i ka thonë Zajednic, dhe tani e pranon, nuk di që ka imbetet. Edhe akëja kishtë kundërshtu demarkacioni, për e kishtë pranuar? Po, jo, nuk e kemi pranuar, do thot është ratifikuar me aneks marveshje, që do thot ju kalon dy presidentve që të vendosin. Dhe dalon kjo, dhe ne po e themi, nëse Zotit Kurti ti ka mbet karika, i themi edhe si aleancë, edhe si deputet të aleancës, që ne nuk do të angucim edhe 2 vjetë, por mos të pranoj diçka që banë ndonje autonomi, kryon në ndonje autonomi, apo vetë menagjim të anës që shkruat edhe nenin shtatë. Prapë se me kuptoj, Zoti Lekaj, pra, pse po e mbështes një pra një marveshje tjirë, nëse e rrezikon autonomi? Marveshje nëse e këshyrë mi si... Këto me dëshirën juaj për pushtet, pra, nëse të... Jo, ajo që e thonë, nuk synojmë që t'jemi në pushtet gjatë ti mandati, ne synojmë dhe pënojmë për... Shilet Evropës, po pjerë
pushte. Por jo tani, dhe nuk ka po forcë që e shtyn aleancën me pranu diçka që është kundër interesit të Kosovës. Jo, le të ofrojnë edhe kryeministrin, ne kemi pas kryeministrin dhe ne kemi shku në shtëpi, ka dhënë dorëheqje kryeministri. Do thot, ne i themi edhe Zotit Kurti, mos u frigo asaj për këtë karrikes. Po, nëse Kurti ka thonë që bashkë du me di çka është presioni, tash po e din çka është presioni. E ka përvue edhe në korrizin. Nuk arriti ti rezistoj presionit, Kurti ti rezistoj. Po, unë mendoj që nëse i reziston për të mirë Kosovës, na do dua ti dorë turkasim. Por nëse i reziston në disfavor të Kosovës, atëherë vaj halli për ne. Faleminderit shumë zotë Lek, ai përkohën dhe gati shmërin. Faleminderit. Pra të ndërruar shikues, kemi qenë në një intervist tjetër me deputetin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, Pal Lekaj, i cili do të vazhdoj me siguri punën në brenda kuvendit Kosovës, sa anësës atje ku po vazhdojmë, pra të diskutohet për propozimin evropian. Do të rikthejmë me pamje dhe diskutimin nga